Kënda pak, Shakira. Kjo këndon, unë s'këndzej. Kjo është not fair. A? Shakira? Shakira, Shakira. S'ka që me buhë, dhe. Kjo për ngucë, onë për ngucë, që shtu e kime na, ta shkë ishe për rëjë serios. Hajtë kesh i erë, veç pak, veç pak. Ishet. Veç pak. Hajtë. Ha. Ha ha ha, këtë që e plakën me. E, fajmë dirit të tënëve, Bradon, Florida, Blira, fajmë dirit të tënëve. Se 20 minuta më bërdhok jam. Hai, Malsorja. Hai. E ka dhe dhe. Lakoni me nejta shumë për lëkë si fëllëve. O. Qa bo, Shakir? Sa. A më nëshme këtu? Hai, këna pak. Vëse unë jam me qëtu dhe shokë qëtu. Të fletërus, mi rik mu. Kushta ka marrë qefin? Unë në qef jam gjithë. Shakira. A dhe me kënu? Me ju. O kri me filter. Ashtë Leonor dhe live. E apo Mimi mirë? A ka mundësi me full dhe kush me mua? Po, të një je. Oke, fajm dirë. Sko përse. Oke. Po, një zëtar po. Fajm dirë shumë. Mirë, fajm dirë. Prit, vishma. E, kjo bënë në zbënë, e jo. Qo bo? O, besire fërën dhejë profusi, o, të një bënë, o, në njëherë dhe o buqëfë. A, e që ishe bënë? Në bënë, fërën dhejët, me këtë buhëm këhin zemë. Po, dhe që pa të jamin? Zdi, kush pa qëj. Më do këtë... Ja, s'u, pa marro. Tina, po, Tina. Bravo. Që që pa të jamin? Tina. Denkst du, es gibt Leute, die wohl leicht sind? Schön ja, Akkorde kusche, Moment mal hier. Gospodime, kann moi mehr stehen, kann's moi. Nein, falsch. Hallo. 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 Ja, bitte. Da kommt voll zu dir schon. Bravo. Ja, so wohl. Das ist voll gut. Pahir in Drüla. Und Ruh, Shakira. Boom.
Hey, Shakira. Por na. A komo ci pak posjeshen? Qishe po të ide me të me bo flak qishe? A ke po së qef në erë me bo? Po, i kom bo një herë kër i kom po së matë Unë gotë. nuk të bono se... Kër i kom po së flëk matë gotë, a i kom po së në gjurën temë, i kom po vishë një herë. Edhe më ka nejtë mirë. Edhe të shika matë shkur të a i kam gjurë tjetër, edhe kjo që i ka hollës tha ati bëjë. Edhe i bono. A mundi të mi bo edhe mu që shto? Po, muna që te i ki gata. Unë arme me bo që shto? Nëse do një me bo, bëni. A e provojnë me argon? Po nuk i kam do këtë flak të gata. Ej, unë nuk të pona se anë kesh me mu pak. Ahmeti nuk është lajf. O, s'po kam kërkon me shti këtu në live. Jo, pëse mi prekupore, ne jemi të buaj gare. Tu jeni me pak me kuptuar. A që është të, Malsorja? Çështëm. Ne çashmë. Oh my god, ti më nuk më dai serioza. E kam pa tjetër me një me nejtë serios. Hey, thanks për televizor. Gone. Ej, bëm në follow mu, ej! Jo, i pas Gjohë, në gjohë, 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 gjoh